sepse a e kontrollon dot në fakt në të vërtetë këtë avokat, ashtë... sepse ju thoni që do paguhet taksa, po ne s'po shohim dot, ne s'po thithim dot bizneset që deklarojnë taksat, të cilat i kanë për ditëshmëri bizneset fizike edhe lokalet në njëherë bëjnë kamuflime të tyre. Ju më t'i thuash një prostitute sa para ke bërë ti sot edhe e ke shtypur ti butonin e TVSH-s për të lëshuar faturën? Evazioni fiskal patjetër që do të ekzistojë dhe mund të ekzistojë. Problemi nuk është që ne do shpikim rrotën. Rrota është shpikur, shkon në Holandë dhe e shikon. Nëse dikush, pra nëse një shtëpi publike nuk deklaron realisht ato që bën, atëherë është shumë e lehtë që një përfaqësues i tatimeve që ndron jashtë derës në mënyrë pra një agent tatimor që ndron jashtë derës, numëron sa njerëz hyjnë dhe dalin, sa ata s'po hyjnë dhe dalin në bibliotekë, po hyjnë dhe dalin në një shtëpi publike, të cilët supozohet që secili do të paguajë të ardhë. Mendoni që mentaliteti shqiptar është gati për të pranuar legalizimin e prostitucionit, sepse ne kemi bërë shumë emisione që flasim, por në të vërtetë, në të përditshmen tonë është shumë e vështirë dhe shumë komplekse madje për edhe për të folur edhe për seksin, jo më për prostitucionin. Jo, pa qëllim e thashë që deri në vitin 2001 ka qenë homoseksualizmi vepër penale aty. Pra, koncepti i shqiptarve dhe morali i shqiptarve, i këtyre që kanë nga tre dashnore, po bërtasin më fort për shtëpitë publike, pa tjetër që do të ketë. Nuk është problemi te morali i shqiptarit, se sa më tepër, sepse dukshëm është thyer. Ju thoni te kontrolli i ligjit. Patjetër që po. Është thyer norma zakonore në Shqipëri. Tani jetojmë në vitin 2024, pjesa dërmuese e shqiptarëve kanë dalë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, kanë parë se çfarë bëhen, kanë sjellë një pjesë të vejseve këtu, pra këta që shkojnë me këto prostitutat janë shqiptarë se nuk vinë nga Greqia. E kuptoj, po do shkojnë diku dukshëm që është një qendër prostitucioni, kurse mund të jetë edhe e padukshme ajo qendra e prostitucionit, po mund të jetë ligjore, që do të thotë nuk do të jetë ashtu siç ka qenë para vitit 1944 te Zoguizi, prandaj quhet Zoguizi. Mund të jetë edhe në vende të tjera të cilat nuk janë lehtësisht. Pra mund të quhet edhe bibliotekë thoni ju. Po s'ka dhe si quhet. Mund të ketë lidhur me bibliotekë pra ndoshta. Mund të quhet bibliotekë. Se e që në korë që regulon të kiste varu një sahat të mafë dhe regulon të orat, edhe hynë njerë i thëtë, o, sa mirë thëtë, se kam betur ka 10 vjetë, e thëtë, jo, thëtë, ne regulojmë ora, po që bëni, thëtë, bëjmë synet, i thëtë, po pse keni varu orën atë, po qëfar të varu, në si ka së të e,